Mbaj mend i pir ishte, ka qenë një ndër rastet e vetme që kishim shërë debat në lokal, kur hyri një njëri brënda, ka qenë në sopat ndorë, ishte pir, po, edhe aty horror. u bërtit, më që automatik, edhe ikin gjithë, me vrap, u shpërndan gjithë, ok, normalisht sa do një i pirë nuk është se kam më fuqi dhe në moment që unë pashi se sopat, mora guximi për ta ndaluar se kur than automatik, si gjithë tjerë, normalisht majet nga themat dhe unë qefa dhe unë sepse nuk isha pse bëhe si i fort, po momentin që e pashi personi nuk ishte armë, kështu e kapa thjesht sepse ai me ziprin të në kom, jo më